Mehmet Majzot, kjo që dua të them tani është historike për historinë e njerëzimit, bëhet fjalë për teorinë e gjithçkaje, zbulimi shkencor, gjëja shkencore më e madhe e të gjitha kohërave që kur ka krijuar i Majzot njerëzimin. Për ata që nuk e dinë, njerëz pa ishur me dije që në lashësi kanë kërkuar një teori që shpjegon gjithë krijimin, gjithë universin. Einsteini u mbyll vitet e fundit, pikërisht për këtë qëllim. Dhe në fakt, për kufizimin fiks, teoria e gjithçkaje, ja ka dhënë për herë të parë një studius gjerman pas Einsteinit, por që deri më sot, domethënë nuk ishte arritur. Tani shkurtimisht fare, sepse një video e kam bërë më të gjatë, faleminderit Majzot, dikush edhe që më jep pat keq më thotë si ka mundësi ti del me një gjimnaz del e thua që i Majzot ka dhuruar teorinë e gjithçkaje dhe nuk e pas kanë gjetur shkencëtar me universitete apo me laboratore me miliarda. Pikëspaj unë nuk e kam gjetur, ma ka dhuruar Allahu, i adhurueshëm, i vetmi Zot, dhe teoria e gjithçkaje kishte qenë në Kur'an, ja pse nuk e kanë gjetur. Nuk e kanë studiuar Kur'anin, nuk e kanë konsideruar, punë për ata, faleminderit Majzot që mund se për vete edhe ta konsideroj dhe ta studioj. Sigurisht kam konsideruar, studiuar edhe eksperimentet edhe shpjegimet e njerëzve pa ishur me dije për gjatë shekujve jo vetëm kohët e fundit në fizik, dhe mundsej Majzot, gjithashtu them një shprehje të Einsteinit, vetëm mundsej Majzot të bashkoj ca copa, përveç gjithashtu më ka mundsuar Majzot të përmbush një thënie tjetër që ka pas mundsuar Majzot Einsteinit, dhe po marr një rast me një farefis, pat keq, mund ta thot kushdo tjetër, po marr këtë rast si shembull, tha ja ke idenë ta se çfarë pretendon, për çfarë po flet. Thash faleminderit Majzot, jo vetëm ja kam idenë, jo vetëm ma ka mundsuar Majzot që ta kem idenë se për çfarë po flas, po edhe që të them, se teoria e gjithçkaje që pritej deri më sot nga shkenca, në krahasim me atë që dë vërtetë që më ka dhuruar Majzot, kjo ofron nga 300% deri në 1000% më shumë në aspektin teorik dhe teknologjik. Domethënë shkurt fare, po të më kishte pyetur mua dikush para kësaj, të më thonte çfarë pret shkenca sot nga një teori e gjithçkaje, do kisha thënë lidhjen mes mekanikës kuantike dhe gravitetit të relativitetit të Einsteinit, shpjegimin e forcave të forta dhe dobta, kaq, ndoshta do të më kishin kujtuar këto dy të fundit. Ka edhe shpjegimin e konstantëve të tjerë, po në krahasim me atë që ofron teoria e gjithçkaje është shumë më pak. E që vërtet sa dikush më tha, nuk du ta quash teoria e gjithçkaje sepse e redukton. Thash në pamje të parë ashtu duket, po në fakt kjo teoria e gjithçkaje është. Kështu që duhet quajtur teoria e gjithçkaje, po me një titull. Sepse kjo jep shpjegimin asaj që priste bota. Dhe nuk është se e reduktoi unë sepse e quaj teoria e gjithçkaje, por e kanë reduktuar ata deri më sot që kanë quajtur teori gjithçkaje, një teori që u priste të shpjegonte këtë. Në fakt, kjo shpjegon shumë më mirë dhe ofron shumë, thash, përqindje të jashtëzakonshme më të madhe teorike dhe teknologjike. Shkurt fare, faleminderit Majzot, unë jam i bindur që kjo teori e gjithçkaje do shon atë që ka paralajmëruar profeti Muhammed, paqja të Madhe qoftë me të, që do vinë një kohë që muslimanët dhe të krishterët do bëjnë marrëveshje paqe. Nuk është se përjashtohen tjerët, kushdo mund të futet në marrëveshjen e paqes, sepse vetë si motiv, si thirrje shkencore, kjo teori ofron bashkëpunimin, organizimin dhe jo shpërthimin dhe kaosin. Shkurt muhabeti nuk ka pas kurrë Big Bang. Sot e kësaj dite mësohet nëpër shkolla që ka pas Big Bang. Jo, ka qenë aquablum në kuptimin metaforik të fjalës. Nuk po ndalon ta shpjegoj gjatë mënyrë shkencore. Ka qenë aquablum, jo Big Bang. Dhe gjithashtu, faleminderit dhe përmendet Majzot, do të lejoj vetes them që librat e fizikës do ndryshojnë nga 70 në 90% nga fillorja nëpër universitete. Dhe ofron aq shumë bollik
sa motivi i luftrave për çështje ekonomike bie. Pra i bie vetëm sikur ta marrim shembullin e ne muslimanët, i bie sikur të thonë gjithsesi neve duam t'ju zhdukim juve kot. Se në fakt kjo teori diçka jo sjell paqen, as sjell luftën. Sepse në këtë rast, që të na luftonin, do duhet tonin, ok, shumë mirë, ka dalë nga Kurani, është teori gjithçkaje, ofron bollik sa të duash, më mirë, më fal, të investojmë në këtë, se sa në luftra, se sa të investojmë në ca shtete tjera që ta marrin para muslimanët krishterë dhe hebrej, por jo, ne duam t'ju zhdukim ju muslimanë. Atëherë edhe ne i bie që s'kemi pse ta presim vdekjen në krevat. Dhe unë personalisht kam menduar që njëri që i shkon më së shumti, që të merret me jo vetëm me promovimin që të përhapet, po themi, në përbot, se në një ndër rrugë që kam menduar unë, për shembull që të vjen djeni, njerëz pajisur me dije nga bota e krishterë në lidhje me çështjet e fizikës, ato që kam nisur unë, për ata që e di në UIPO Zvicrës, aty është privat. Akoma nuk i kam nisur kujt nga institucionet që bëjnë, aty nuk ju intereson teori gjithçka, jo teori gjithçka. Ato shohin ka diçka që prodhohet. Për pjesën tjetër shkon për laboratore etj. Institute që merren me atë punë. Dhe për mua sa më shpejt që kjo të përhapet, aq më shpejt do arrit marrëveshja e paqes, sepse ata vetë ju thonë qeverive veta, ato lekë që i harxhonin kot nëpër luftra, nuk ka nevojë më për shkurt muhabeti që të bëhet lufta për naftë. Në zotin para do dalë plazma e ujit që ofron energji të bollshme për gjithë. Ndërsa nafta ka vlerë të veçantë për të përdorur për gjëra të tjera. Nuk do shithet më aq shumë, po do përdoret për shitje për prodhimtari të tjera. Në fakt, shembulli për të marrë një shembull punë e naftës është sikur djegësh të përdoresh vajin e ullirit për djegje të rëndomta. Kështu është përdorimi i naftës, se ka shumë vlerë për gjëra të tjera. Që tani mund duken luksoze, po me rritjen e ekonomisë botës, shumë njerëz do i kërkonin ato gjëra luksoze, janë edhe për ndërtim, në fakt, gjëra të mira etj. Për fakti që edhe ata vende që shesin naftë nuk është që du të merrohen, sepse me këtë lloj teknologjish ka bollike edhe për ata, mund të isin tokat e tyre, mund të ketë më shumë prodhimtari në bujqësi, pemtari, blegtori e tjerë, edhe në klimën më të butë, kështu që nuk ka ndonjë gjë për të trembur, është mirësi dhe bollik për gjithë njerëzimin. Dhe po thoja që për ta udhëhequr, po për ta udhëhequr marrëveshjen musliman krishterë, unë mendoj që për bindjen time personale, njeriu më i përshtatshëm rrugën toksor sot si sot, unë shikoj Elvis Naçin. Dhe nëse përdor dikush atë shprehje popullore, kushdo që të lavdron sy është sa një sharm as shpine, këto janë shprehje popullore. Profeti Muhammed paqet madhe qoftë me ta, ka thënë për gëzon edhe për çështje për diçka të vogël që bën dikush të mirë, jo për çështje që po merret Elvis Naçi, por përveç çështjeve, vetëm si statur, si njeri, si pajisur, po themi me këtë dhunti, usnon një njeri që t'i shkon më shumë. Përveç të tjera që ka për shembull ato që kam nisur që në Zvicër, po s'më dalë gjatë t'i shpjegoj, që pa laboratore dhe pa matematikë të avancuar nuk bëhen. Mi, po ka disa që bëhen. Vetëm mjafton vetë shpjegimi teorik ose matematike thjesht. Dhe edhe ai fondacioni, jo vetëm që do ishte e mirë për gjithë shqiptarinë, se do kishte bollik për gjithë shqiptarinë, jo në kuptimin e lamoshës, po të investimeve, po gjithashtu edhe si fondacion do ndërkombëtarizohej. Po themi Ali Numani në Amerikë, Mufti Menk në Afrikë, Dr. Zakir Naik diku, Dr. Omar Sulejman për vendet arabe, Hamza Picardo në Itali, apo në Evropë, kështu me radhë, dikush në Amerikën Latine, dikush, sepse po themi, me këto lloj patentash, do të dilni naç të ardhura, me zotin para them vetëm para Zot, që mu marr edhe për investim dituri etj, po në gjithë rrugën toksore që të ngelke. Kjo do ishte përveç faktit që të përhapet që është nga Islami, nga Kurani, sepse po luftohet, a thua ti se e keq që erdhi nga Islami dhe po nga Kurani, tani e gjithë bota. Sepse, ta them edhe këtë,
Këto lloj teknologjish do shojnë nga jo një fishi, se për ata që nuk e dinë, 2024 atë parë që kam pa unë, prodhimi botror ishte në 107 trilion vit gjithë bota, gjiro botrori. Prodhimtaria e plot e kësaj teorie, gjithçka e do shonte nga 2 fish, 5 fish dhe ndoshta nëse arrit edhe diçka tjetër, në çon edhe 10 fish më shumë bollik për gjithë dynjan. Përveç faktit asaj që kam pasur në një video tjetër që mjafton të marrësh lekë të një shteti të mesëm që harxhon për ushtri, gjithë bota jeton në luks. Dhe e përsëris falënderoj ma Zotin shpesh më ka pazuruar ma Zot me një video tjetër, askush nuk mund të thotë Zotit, ma Zot, që ki krijuar krijesa pas ke pas me çfarë të furnizosh. Ja si del. Dhe nuk është se duhet shumë investim. Kjo, për ata që nuk e dinë, teori shkencore quhet ajo teori që është e falsifikueshme, do me thënë që kjo teori jep mundësinë që të eksperimentohet, e vërtet falso. Jo, po marr teorinë e stringe, që deri sot ka 40 vite që është propozuar, e nuk po e them për polemik, por kanë lidhje, duhet ta them shkurt, s'do më zgjat videon shumë. Investuar në qindra fizikanë dhe matematicianë, miliarda të harxuara, nuk ka prodhuar deri sot asnjë eksperiment, as edhe një. Kur e shikojnë matematikisht, pemë elegante, pa asnjë kokër, dhe kur nuk do të ketë kokra. Gjithçka e synon tek rritja e temperaturës. Shpikje dimensionesh, dhe ka dhe një ndryshim paradigme, faleminderit ma Zot me këtë teori, që më ka dhuruar ma Zot, që ka dhuruar për gjithë njerëzimin, dhe më sot pretendohet që gjithçka që është e mundur matematikisht, është e mundur dhe fizikisht. Paradigmë do të thotë, po themi mendim bazë, themel, nga ku niset pastaj për zhvillimin e një teorie shkencore etj. Tashmë, kjo paradigmë ndryshon. Matematika ofron probabilitet, po jo çdo gjë që është e mundur matematikisht është e mundur fizikisht, është fizika. Nuk po e them fiks shkencërisht, po është fizika që e vendos se çfarë do të ekzistojë. Matematika është probabilitet. Dhe kjo paradigmë do futet kështu, prandaj më Zot nëpër tekstet shkollore. Ndryshim. Për të marrë një shembull, deri sot kanë synuar, po themi se universi si libër është. Po them se do ishte një libër univers, dhe si ta bëjmë ta kuptojmë tani universin si është krijuar, hajt ta djegim këtë librin që të kuptojmë si është krijuar. Ose si thash për teorinë që ofron, se çfarë thonë pak shumë, thonë teori stringe, nuk na testoni dot. Ofron temperatura akoma më të larta. Do mund ta djegim librin akoma me temperaturë më të lartë, që të kuptojmë se çka pas të shkruar brenda. Kurrën e kurrës. Ndërsa kjo teori që thash faleminderit ma Zot, testohet me pak lek. Pa laboratore giganteske si ajo e CERN-it, të Zvicrës, 13 miliardë harxuara, që me Zotin para do i kursejnë tani nga 20 miliardë tjera që po ajo që quhet LHC, kjo që do ndërtojnë tani quhet FCC, po e shkurtojmë si quhet OKB, Organizata e Kombeve Bashkuara, që donin të po për të njëjtën gjë pak a shumë në sistem për të kuptuar si është krijuar universi në mënyrën e gabuar. Sigurisht nuk ka asgjë, gabon njeriu kur kërkon dije. Disa gjëra i kanë prodhuar me CERN-in, pavarësisht qëllimit pse u krijua, po do i kursejnë nga 20 miliardë dollar. Përveç se do kursejnë dhe shumë lekë për investimet që janë nisur në drejtimin e gabuar. Me triliona. Vetëm kursime. Kjo testohet me fare pak lekë. Dhe mund të testohet se mund të zgjasin janë disa që mund të testohen pak më vonë, por shqiptar ma Zot mund të testohen edhe me punë muajsh disa gjëra. Dhe sigurisht, thotë ma Zot Kur'an, ata që kërkojnë pushtet tek Allahu, i adhurueshëm vetëm i Zot, që bashkëpunojnë me profetin edhe besimtarët, paqet ma Zot qomi ta. Dhe kjo është edhe një provë tjetër për ne muslimanë se çfarë duam të bëjmë. Ja që i ma Zot ka dash ta jap tek një vend i vogël, ja që ka dash të jap tek një, edhe kjo në fakt është një provë, që i ma Zot do të bën një diçka, një mësim për gjithë njerëzimin. E imagjinoni, njëri me gjimnast, t'i dhuroni ma Zot teorinë e gjithçkaje?
Ja, si pa të thonë Elvis Nashi para ca kosh, nga dole ti, tha më ngriti ma e Zot me Islam. A nëse dikush më thot më nga dole ti, më ngriti ma e Zot me Kur'an. Elhamdulillah. Ma e Zot të boft hajër. Pra vetë fakti që i ka dhruar dërinë gjithçka e, dikujt si mua, vetëm me gjimnas, është për t'i vënë gjishtin kokës gjithë. Tjetër provë që i ma e Zot, gjithmonë e dhruan ati ku nuk i shkon mendja kujt. Përveç thash që dikush abuzon me emrin Allah, edhe pse është i njëjti Elohe, i madhërishmi, i lartësishmi, bujar i pamas, Elohe si hebraisht, Elahe në gjuhën aramajke, i adhurueshmi, i vetmi i adhuruar shqip, edhe mundon të abuzojnë akoma me emrin e Zotit tonë, që na ka krijuar dhe që mund të na zhdukjen qast. Dhe na ka bërë njerëz, elhamdulillah. Me librin ku e djegin, librin e Kuranit, ofendojnë profetin Muhammed begatit ma e Zot qofshin mbi të, që u shpall Kurani, tallen me muslimanët pak edhe për fajin tonë se nuk e vlerësojmë sa duhet dijen, diturinë, po edhe si popull shqiptar më të përçmuarit ndoshta në Evropë, po edhe në vetë një tjetër urtësi që nuk e vlerësojmë shumë dijen, po edhe si veri, unë nga veriu gjithashtu është si më i përçmuar, po edhe zona më e përçmuar në veri është pikërisht zona ku kam ndjenjë familjet ma e Zot unë. Edhe i ma e Zot e çon pikërisht atje ku s'shko menja, ting teoria gjithçkaje. Ja, për t'i vënë gjishtin kokës gjithë që ndaloj Zot që mua të më fluturon mendimi. Pas kush mund të mos mund të thotë e kisha nga vetë, si të ma e Zot për historinë e profetit në Kur'an, ndërtoja një në sytë tanë dhe në mësimet tonë. Nëse shohin ma e Zot, imagjinoj dërgojnë një mesazh si telefonë, thotë jam i zgjuar vetë. Ja nisa unë një mesazh. Edhe kjo lidhuri që na dërgoni ma e Zot, nuk e kemi nga vetja, pse nuk e shohim Zotin. Sigurisht e përsëris nuk është ndoshta për këtë mentalitet të gjenë sa i përket mosbesimit dijes, familja e jashtëzakonshme ta tregosh subhanallahu. Kam pas dëgjuar dikën që thonte kam pas flim nga 3 orë në ditë. Për një farë kohe, një biznesmen në Itali. Thash, ndoshta patën një mendim të mirë. Tash si kam unë, mësova vetë, tha, se si të mësova pak trupi. Ka 9 muaj që ndoshta gjysma e kohës, 8-9 muaj, po ndoshta nga 3 muaj të pari herë, nga 1 orë gjys. Aq shumë më tërhoqi. Që ma e Zot tek një eksperiment që pash, edhe që kishte lidhje me ato që ju kam pas nisë para ca kohe, disa institucioneve të rëndësishme dhe gazetave ndërkombëtare që të bënin eksperimente për disa gjëra, shkurtimisht mbaj mend me një ligjëratë Elvis Nashin që tregonte një histori që thonte hudhe një diçka dhe lënë atë ma e Zot në dorë, se e dinë se si është problem. E mbaj mend si aty ku jam ku është përballë meje tani, ku po bëj videon. Elvis Nashi edhe nëse ka pas ditë për libra që kam familjet ma e Zot botuar, nuk e dinte se kam edhe diçka tjetër për të hudhur, dhe ma mundsej ma e Zot ta hudhi dhe në ato momente mendova po e hudhi, ndoshta do ma sjelli ma e Zot në botën tjetër. Kush disa kohë duan që këto të vërtetohen. Dhe kur s'kam imagjinuar që për punë 2-3 vitesh më rastisin familjet ma e Zot, mundsej ma e Zot me një eksperiment që pash dhe pash se kishte lidhje me ato që kam pas nisur dhe një tjetër provë gjithashtu që vetëm me ma e Zot dëron dituri që kur kanë qenë, po themi, me ato që jam marrë në fillim, në moment e parë të shpërndara disa gjëra, që kur nuk e mendoja që do bëhet një familjet ma e Zot liber, teorie gjithçkaje. Sigurisht është për të bërë pjesa matematike e avancuar, ajo e avancuara, dhe laboratorët. Pjesë eksperimentale, por një treguesi që është e vërtetë është që është, për ata që nuk e dinë, për shembull teoria e elektromagnetizmit të James Clerk Maxwell filloi të prodhoi teknologji akoma pa u provuar. Ngjashëm me Einsteinin me teorinë e relativitetit. Kjo akoma më shumë. Kjo ofron teknologji që tani është e gjitha teknologji. Prek çdo fushë tjetës. Dhe nuk don kush e di se sa
se sa investim. Familjen me Zot, edhe këtë duhet ta them, ka mundësoj me Zot ta investoj vetën time. Mjafton që kjo që më me Zot, jo me shkolla private, po edhe me YouTube, nuk duhem kështë di se sa lek. Dhe që të mngellit e përsëris, kam fjallën për Elvis Nashin, në Kora, se kjo nga Kurani nga dalë, të mngellit në fondacion, që tjetë diçka, i maj Zot, ka dhe punën e sebabit kjo punë dhe ditën e kiametit. Kjo, teorie gjithçka e me ato që ofron. Që të ngejë gjithmonë afër fesë, jo burra, bëjmë sa lek kështu privatisht dhe jo. Dhe është domethënë më fal, edhe mënyra me bërë të hapur, domethënë, që ti të hapur për gjithë njerëzimin, po janë ca kushte që quhen me kushte etike dhe royaltisë. Nëse do të ishte interesuar, më gjatë, mund të flasim se si veprohet, ku sigurisht me një përqindje të vogël, ku përfshihet edhe, kështu e kam menduar unë, dhe është e mirë, Kombet e Bashkuara. Edhe kjo ngelen që nga Kurani tani kanë të ardhur Kombet e Bashkuara, që merren me punë të njerëzimit dhe ata fitojnë një çik pavarësi. S'ka nevojë për investime nga shtete të ndryshme, që të jenë akoma më korrekt me gjërat që ndodhin nëpër botë. Se unë mendoj që shumë shtete janë futur drejt një lluce dhe po kërkojnë një rrugë zgjidhje. Ja i maj Zot, kjo është një rrugë zgjidhje se heq e përsëris motivin e luftës për ekonomi, për naftë, është e kotë. Dhe ka shumë gjëra për të shpjeguar kjo, po për ata që nuk e di, një ndër gjërat që i të merron më shumë fizikanët deri më sot, për si që kanë konceptuar ata krijimin e universit, është ajo që quhet tuneli Higgs. Që e ilustrojnë me një shembull, imagjino, po themi me një kodër ku si universi, po themi si një top bejsbolli, dhe ajo kodër ka një vrimë dhe si ka mundësi nuk ka përfunduar e thithur nga ajo vrima, në qast, gjithë universi. Imagjino një tullumbac për shembull kur ti e shfryn. Apo si fshes korrenti. Direkt vjen sikur thith kompletarinë apo çka me thithë gjithë universin në grop. Dhe faleminderit maj Zot që më ka mundësuar ta them që nuk ekziston tuneli Higgs, nuk ekziston as fusha Higgs, nuk ekziston as bosoni Higgs. Dhe për këto që mund thotë, po si ja lijon vetes tuash që nuk ekziston bosoni Higgs, kur kanë bërë eksperimente CERN i Zvicrës, edhe CERN i Zvicrës dhe ditë dhe vlera në 125 GeV. Unë nuk po kundërshtoj vlerën e matjes, por po them se nuk është bosoni Higgs, nuk është boson fare, nuk ka nevojë partiçelat për një boson që të marrin se është dhe çmim Nobel kjo punë e bosonit Higgs, është quajtur pjesë partiçelet të Mallit Zot. Kjo s'ka nevojë për një boson që t'jape mas, nuk po mohej punën e marrjes masës, unë vetë jam prova, ky telefon është prova, ti e prova, çdo njeri është prova që merret mas. Se përndryshe nuk do ekzistonin. Fenomeni i marrjes masë ekziston, nuk është se do hiqet, s'ka pse hiqet. Dhe ndalë Zot që unë me të heqin çmimet Nobel, ka këtu çmime Nobel, i maj Zot e din. I maj Zot na boft rrezik, sikur doni maj Zot. Ka këtu çmime Nobel që të zhyten për këto që doni maj Zot. Domethënë si fenomen ekziston, por nuk është boson Higgs, nuk është boson. Dhe familja maj Zot nuk është, po e them vetëm si teorim, ka mundësi maj Zot edhe t'ju them ja ku e keni testin, provojeni. Për të mos u zgjatur shumë, kemi edhe rastin në diçka tjetër. Faleminderit për mënyrën e maj Zot, edhe për këtë po e marr guximin ta them, nuk ekzistojnë as kvark dhe gluoni. Kanë dhe du të kenë për kufizim tjetër. Pavarësisht se çfarë është parë. Është quajtur gabim. Edhe për këtë familje maj Zot, kam mësuar maj Zot se do them ja ku e keni testin. Provojeni. Nuk ose me një çmim pas përjashtëzanim se duhet edhe me shpjegu pastaj, me një çmim Nobel tjetër. Në atë s'ka pse ti hiqet,
ekziston fenomeni i interpretimit është i gabuar. Dhe më thonë është nuk ngopësh vetëm të shikosh se si në mënyrë madhështore ka krijuar Maja e Zotit, ku provohet rikrijimi i universit, i njeriut, e tjerë, në mënyrë madhështore. Faleminderit për meritet e Majës Zotit. Ja që i Majës Zotit dëshi ta jap me një shtet vogël, me sa duket ato shtete të mëdha janë zonë me punë tjera, dhe me këtë do të jap edhe një mësim që t'i thirrë mendjes. Gjithë duhet të distancohemi nga ekstremistët, duke filluar edhe ne nga si musliman, si islam, po gjithashtu edhe fet tjera monoteiste, si kristrim, si hebraizëm. Janë thjesht një pakicë që duan të shënë botën në humner. Dhe ndërsa i tremë disa shteteve tjera, e përsëris, po t'ju dërgohet direkt studimi njerëzve që të pajisur me dije në fushën e fizikës, e shikojnë që është teoria e gjithçkaje, ajo që shpjegon që ja vlen testohet, investohet dhe mos investohet nëpër luftra. Dhe me Zotin para, merret kthesa. Nga humnera ku është drejtuar bota, merret kthesa. Shkurt Muhameti, gjithashtu, për ata që nuk e dinë, profeti Muhamet, paqja të Madhe qoftë me ta, ka paralajmëruar marrëveshjen musliman krishterë dhe edhe disa vargje kuranore, për edhe nga Biblia janë të gatshme, mund të ketë dhe përmirësime, që ne si musliman presim Mesian, Isain, Jezusin, paqja të Madhe qoftë me ta, edhe Imam Mahdiun. Edhe të krishterët presin Mesian, Jezusin, paqja të Madhe qoftë me ta, hebrejt presin një Mesia, po presin një tjetër. Gjithë e dim, sipas librave të shenjtë, që ne nuk e dëshirojmë dot Majën e Zotit kur e dërgon, prandaj nuk kemi pse të vritim e të shkatërrohemi në ndërkohë. Le të presim që të gjikoni Maja e Zotit mes nesh. S'ka detyrim në fe. Kush të dojë të zgjedhë ç'të dojë. E qarta e vërteta është dukshëm nga e pa e vërteta. Pak më gjatë është në një video tjetër. Dhe i Maja e Zotit boft hajër. I Maja e Zotit mësoft që t'jetë hajër. Që të arrit e të bët hajër marrëveshja musliman të krishterë, dhe kushdo që të bën pjesë, nuk është se përjashtojmë burrat përjashtojmë tjerët. Dhe që e boft hajër për fenë që ai ka përzgjedhur. I Maja e Zotit mësoft që veprojmë sikur doni Maja e Zotit. I Maja e Zotit mos na lart vetëm as në hapjen e mbylljen e syve. Amin.